Plani veprimit i Kuvendit të Kosovës për integrime evropiane për vitin 2011, mësë shumë të tregon për dështimet e mëdha të qeverisë të Kosovës në plotësimin e atyre kritereve që janë të domosdoshme për integrimin e Kosovës në bashkimin evropian. Në këtë dokument 65 faqësh listohen 116 kritika serioze të adresuara kryesisht ndaj qeverisë të Kosovës nga Komisioni Evropian në raportin e progresit vitit 2010. Po ashtu paralelesh me këto kritika, janë dhënë edhe 197 veprime konkrete për institucionet e Kosovës që do të bënë gjatë vitit 2011, duke përfshirë këto dhe Kuvendin e Republikës Kosovës, gjithsesi komisionet parlamentare që merren me fushat përkatëse. Kryeministri Thaçi, i cili integrimet evropiane i ka bërë retorik tashmë, duhet ta lexojmë me vëmendje këtë dokument, i cili në pikën 23, lidhur me pasurimin e politikanëve të Kosovës, thotë kështu. Po e citoj raportin. Informatat në dispozicion kanë shfaqur mospërputhje ndërmjet hyrave dhe pronave zyrtarëve të lartë politikë në Kosovë. Lëuk, më falë, kjo dëshmon se ju të dëshoni, ta bëjmë një seans të veçantë për raportin e progresit e bëjmë. Na kemi me miratur një dokument i cili... Kjo, kështu thuhet, unë precitoj raportin, jo të progresit, këtë dokument. Informatat në dispozicion kanë shfaqur mospërputhje ndërmjet hyrave dhe pronave të zyrtarëve të lartë në Kosovë. Kjo dëshmon praninë shkallë të gjerë të korrupsionit në nivele të larta në Kosovë. Ky fakt nuk është përcjellë me debat publik ose me hetime nga organet përkatëse, që tregon mungesën e vullnetit politik për ta luftuar korrupsionin. Pra kështu mendojnë institucionet relevante evropiane për qeveritarët tonë. E siç dihet, pasuria e politikanëve tonë vetë sa është rritur. Kur kritikohen për këto gjëra, qeveritarët e mbrojnë vetë vetën automatikisht me arsyetimin e tyre të mirë njohur tashmë, drejtohuni drejtësisë. Mirë po raportin, pikën e ti 15, 16 dhe 17, pra kjo që nga është dorëzuar si material, thotë se drejtësia në Kosovë është e anshme, e ndikuar politikisht, se aty ka emrime politike, me rastet shpeshtat korupcionit, nepotizëm, funksionim të dobët dhe efikasitet tërë. Kjo të regon se njerës të pajisur me pushtet absolut, që e kështë përdorin paron publike, padhon logari, e kanë uzurpuar drejtsin dhe kanë blokuar atë qëfar do mundësie që demokracia në Kosovë të funksionoj. Kurse ata deputet që në kuvendin e Kosovës janë të shumët, e të cilët kanë orë në kuvend vetëm e vetëm për meja për gdhel pushtetin Hashim Thaçit, është mirë të lexojnë pikën e partë këti raporti që na është dorëzuar, i cili thëtë se kuvendi i Kosovës nuk pe kontrolon bashmirë punën e qeverisë të Kosovës. Dhe shtrohet pyetja si mund të kontrolloj mirë ekzekutivin, kur këtu në kuvend të Kosovës ka deputet cilët janë ma qeveri se vetë qeveria e Republikës të Kosovës. Raporti më tutje thëtë se mungon parimi ndarjes së pushteteve, nuk ka logaridhënje, drejtësia kontrollohet nga politika dhe ngulfatet, ka korrupsion, kontraband, diskriminim, klientelizm e çka jo tjetër. Këto 116 kërkesa që janë listuar këto, duhet regulohen pa dyshim nga ona shtetit Kosovës, jo thjesht sa për hir të integrimit evropian, po për shkak të konsolidimit shtetësisë e demokracisë në Kosovë, në mënyrë që ne të gjendemi me të vërtet në rrugën drejt integrimit evropian. Kjo qeveri deri tash i ka poshtë më shumë se 3 vite që të plotësoj standarde, por kritikat e Komisionit Evropian për çdo vit për mbi 90% kanë qenë po ato të njëjtat. Kjo tregon se sa ka punuar qeveria e Kosovës në këtë drejtim. Dhe me që janë të njëjtit njerëz, unë nuk kam kurfar shpresë se do të punojnë në të ardhmen, prandaj mund thuhet me siguri se kritikat po ashtu të vitit 2011 do të jenë përafërsisht ato që kanë qenë gjithmonë. Njerëz mbi ligjin, kontrollimi i medias publike, mos transparencë, korrupsion e kështu me radhë. Me pushtetin aktuali që sundon në Kosovë, po aplikohen disa praktika politike dhe institucionale të cilat nuk kanë vend në bashkimin evropian dhe gjithmonë janë kritikuar edhe prej vetë bashkimit evropian.
Përderisa të mos e ndrojmë këtë pushtet politik, Kosova do të vazhdoj të jetë në fundin e proceseve të integrimit evropian, pra pa të gjitha shteteve të tjera të rajonit. Kurse integrimit evropiane nuk do të jenë asgjë më shumë se sa retorikë qeveritare. Dhe në anën tjetër, BE-ja do të na shohë vetëm si një shtet jashtëzakonshëm, sui generis si thon, me pushtetar për mbi ligjin, të cilëve u dërgon një mision të ligjit e trendit që i bastis për zojov ministrit tona apo villat e shtrejta të zyrtarëve qeveritarë. Kështu nuk mund të integrohemi në bashkimin evropian. Kurse sa i përket komisionit që ka përgatitur këtë dokument, sidomos faqes të parë ku arsyetohet pse është përgatitur ky dokument, edhe një kritik si në fund drejtjes duhet t'i adresohet këtij komisioni, gjithsesi udhëhecit të saj zotit Haziri, i cili në renditjen e prioriteteve për qytetarët e Kosovës pa liberalizimi vizave i pari, mirëqenja e qytetarëve, drejtësia dhe mekanizmat e sigurisë. Kisha me thonë që renditja, sa i përket nevojave të qytetarëve të Kosovës është tjetër, liberalizimi vizave vjen mas mirëqenjes, mas drejtësisë dhe mas sigurisë. Sepse qytetarët e Kosovës po elshojnë Kosovën dhe po ikin prej Kosovës, pikërisht pse po mungojnë këto trija, mirëqenja, drejtësia dhe siguria për ta, e përsa ta për ju do të liberalizimi vizave. Faleminderit shumë.